Lumpuria. As de queixo de queixa de preto. De queixa esconde mão de aberto. Lumpuria. As nitsopos de chati. Nitsopos nisso herda. As de das tu. Në pësher tim që lehtë som shpirtin e dikujt, kur t'i vonohesh. Lumturia është në mendjen e dikujt të zëmëruar me ty, dhe pavarësisht nga gjithçka, e merr malli për ty. Lumturia është në qerpikët e njeriu të dashur, në trajtën e lëngët të dashurisë. Është gjithashtu e fshehur brenda një zëmre në trajtën e ngurtë të saj, e avullt është gjithashtu në tisin e mjegullt. Si një katarakt sysh e spostuar brenda në zëmër. Lumturia. Lumturia është të kesh dikë që i shkon mendja për ty.